Drejtoria e zhvillimit ekonomik e turizmit ka projektuar një projekt që do të virtualizoj qytetin e Ferizajt. Të gjitha rrugët dhe detajet e qytetit do të paraqiten virtualisht përmes internetit, të cilit do turist apo qytetar që shpreh interesimin për ta vizituar qytetin. Drejtori i kësaj drejtorie, Balton Durguti, ka treguar për qëllimin e këtij projekte. Me kadër të zhvillimit të prezantimit të turizmit të komunës së Ferizajt edhe në platformën digjitale, ne për arë parë në Komunë Ferizajt do të bëjmë virtualizimin e qytetit, gjithsesht virtualizimin e rrugëve të qytetit, ku nga praktikat e shteteve evropiane, do thotë thuja se të gjitha qytetet e kanë mundësin që përmes platformave të ndryshme, qytetarët kanë mundësin që përmes internetit, përmes telefonit, tin dhe të vizitojnë gjitha rrugët e qytetit në mënyrë virtuale. Dhe kësisoj, do thotë kanë mundësin që mande në mënyrë virtuale edhe të esë në rrugët e qytetit, mënyrë që të ashese si duket një qytet që donë me vizitu. Kësisoj, dhe thot, në projektin që parashohemi me virtualizim të qytetit, ne mendojmë që t'i virtualizojmë në fazën e po rrugë kryesore të komunës e Ferizajt, se dhe po ashtu mendojmë që t'i virtualizojmë edhe pika turistike, që dhe thot, gjatë pjesës që dikur shullumton për mes internetit, me pamje të direkt, do të ketë mundësi që të vizitoj mande edhe pikat turistike të komunës tonë. Pas rregullimit të kësoj platforme, është e paraqitur që kjo platformë mande të instalohet edhe në, do thot, në Google Maps Street, e cila do thot është platformë që vizitohet shumë nga ata turistë që vendosin me vizitu një qytet, por gjithsesi kemi paraqitur që këtë platform ta inkorporojmë edhe në hartën në turistike digitale të komunës e Ferizajt e cilën e kemi. Dhe kësi soj, dhe thot, po bëjmë një projekt që zakonisht turistët e huaj me eksperiencë, nëse vendosin me vizitu një qytet, hapi i parë që bëjnë është, dhe thot, e shohin nëse qyteti ka, dhe thot, platform virtuale, cilën ata mund të shikojnë para se me shku në atë qytet. Është një platformë shumë i mirë, dhe thotë si që ceka, po bëtë për herë të parë Komunë e Ferizajt, dhe kjo dhe thotë me të vetëmin qëllim që të avancojmë me praktika që kanë edhe shtetet evropiane. Ky projekt po realizohet për herë të parë në Kosovë dhe buxheti ndarë për të kap shumën e 15.000 eurove. Nuk është e vështirë për të realizuar ky projekt, do thot ka kompani serioze në Kosovë e cila do thot e rregullojnë këtë platformë, që për ta nuk është diçka shumë e komplikume për me rregullu, sepse ka praktika të shumta evropiane dhe do thot një mundësi e tillë do thot bëhet shumë lehtë. Këtë kjo ka qenë ndoshta si mungese informacionit ma hershëm që të bëdë një platformë tillë dhe ne në bashkëpunim me faktorë të ndryshëm, njohës të turizmit dhe organizatet të ndryshme, po marim vazhdimisht propozime dhe ide që ta bëjmë prezentimin sa të më të mirë të qytetit tonë edhe në arenë ndërkombëtare edhe në platforma të ndryshme digitale. Projektit total është 30.000 euro, por në këtë projekt përpos virtualizimin, ma dhja në disa pun tjera, po ndoshta vetëm për këtë projekt, mund të shkojnë dikon në rrëth 15.000 euro. Turizme dhe informimi për turizmin ka qenë njëra nga fushat ku më së shumë të u fokusua kjo drejtori vitet e fundet.